Vendbanimet për gjatmaleve të larta të Berishës, në Treven e Llapushës, ishin pika strategjike për shumë breza të adetarisë sonë, që vepruan në rrethana ilegaliteti kundër regjimit shtypës të Beogradit në Kosovë. Këto janë shpatijet e Kleçkës e të Divjakës, të cilat ende ruajnë kujtimin e viteve më të ndritshme të historisë sonë më të re. Në malet e Berishës, gjatë luftës e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ishte baza kryesore udhëheqjes së saj ushtarake dhe politike. Ishin krijuar të gjitha parakushtet që shtabi i përgjithshëm i UÇK-së, duke marrë parasysh terrenin, i kishte vendin pothuajse më të sigurt vendosjen në këtë pjesë të Kosovës, nga ku do të ndërlidhte veprimet ushtarake dhe komunikimi me të gjitha njësitë ushtarake në kënd Kosovës. Ky ishte pika si thuaç mesi i Kosovës, qendra e Kosovës me cilën mund të komunikonte me të gjitha anët e Kosovës. Edhe në sistemin e ndërlidhjes, edhe në sistemin e kalimit dhe parakalimit të ushtarëve nga një zonë në zonën tjetër, duhej patjetër të kalojnë për këto male dhe të ndërlidhen me zona të tjera. Prandaj edhe ne vendosëm që shtabi i përgjithshëm i UÇK-s pjesën më të madhe ta kalojnë këtë pjesë. Këto janë shtëpitë, kullat e familjes së Afir Shalës, në të cilat në ditët më të vështira gjetën strehime për krahje luftëtarët e Lirisë. Djemtë e Xhafirit, Skënderi, Shefqeti, Sadiku, Dalipi, Sabiti e Bajrami ishin ata që në Kosovë dhe në Perëndim mbështetën në të gjitha aspektet ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Unë 97-ën dash në TV në shtëpi në pushimin vjetor. Fatmirë njoftoi që të bisedoj me vllahun Sadikun që të ketë kujdes se një 3 vjet do të vinë si musafir të panjohër, në njërë sekrete. Edhe unë e erda 97-ën, dykun në mujnë e 11, bisedova me vlavën, 2-3 fjallë, lidhje me njerës të cilë dhe t'i pritë të mësafirë, edhe ashtu edhe pas 2-3 mujnë aja ndodhi. Fatmiri, Haxhia edhe komandant Kumanova, Ismet Jashari, erdhen prej Zvicrës dhe u strehuan edhe u gjendën te vllau Sadik Shola për të vepruar dhe për të zhëruar territorin e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kështu ka mesi i marsit 98-s së bashku me Fatmirin dhe Kumanovën erdhëm në Kleçk. Në Kleçk na u duke të trakasim në dyrat e Sadikut, pasi që ishte përgjesi i shtëpisë Afir Shalës. Pasi kishëm marrë premtimet edhe nga vllazëria aty që mujmë të vendosim në Kleç, erdhëm dhe Sadikin në mënyrë më vllazënore, burrënore na priti. Dhe pa dyshim që familja Shale, dhe në këtë rast si krye familjar në atë kohë, Sadiku i hapi dyrë dhe strehoj dhe mështeti u shikën, jo vetëm që është strehoj dhe mështeti, po praktikisht ishte vetë ushtar aktiv i ushtrisë qendrore të Kosovës. Kemi ardhur deri në Kleç pa e njoftur mirë terrenin, mirë po kemi gjetë shumë lehtë shtëpinë e familjes Sadikut për shkak të rënditjes së shtëpive të tyre këtu në Kleç, dhe jemi takuar te shtëpia e tij me Sadikun. Sadiku pak ka qenë i habitur sepse për herë të parë shifte uniformën e UÇK-s, ushtar të uniformuar. Kam njoftuar se duhet të udhëtoj me ne, do të ka qenë mos sigurie ushtarake në atë kohë sepse ishim në ilegalitet thellë, që të mos e njoftoj familjen se po udhëton me ne. Sadiku ka kërku me komgulli që ta njoftoj familjen se po udhëton, dhe kemi lejuar që ta njoftoj, por në prezencën time ka njoftuar familjen se nuk do të jetë për atë natë në shtëpi, dhe pastaj kemi marrë rrugë. Njëri ndër luftëtarët e parë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në fshatrat rrëzmaleve të Berishës dhe në Treven e Llapushës ishte Sadik Shala. Sadik Shala u lind më 1966 në Kleçk. Shkollimin fillor e mbaroi në vendlindje në Ladroc, kurse atë të mesëm në bajt të Malishevës dhe Lypjan. Në Zvicër u detyrua të emigroj prej vitit 1985 e deri në vitin 1991. Kemi qenë shok gati kur të pandashëm, ka qenë gjithmoni frimzum me jetën e patriotizmit, me ndenjat forta kombëtare. Ka qenë punëtori madhë, ka qenë i dalum pe gjithneve shokve si punëtori, maj mire, maj kujdeshme, maj sjellshme.
Besimi përkujton rastin e bastisjes së familjes Shala nga policia serbe para luftës. Tu e njës drejkës, kanë orë forësat policore, dikun 100 policë, dikun 100 kanë qenë me pinzgavera, me ato autoblinë, kanë fillu kërkimin e armëve. Në atë moment e kanë gjetë vetëm një armë të vogël, pistoletë. Edhe në atë rast janë tërhek forësat e kanë morë edhe Sadikën edhe Bajramin me vetin. Kemi shkuna për një 2 ditë rresht si kanë lëshu e stacionit. Mas 2 ditë Sadikën e kanë lëshu ashtu shumë të lomitun. Edhe e kanë qitë një gjithë në procedurë të shpejtë. E kanë caktu 6 mujë burg edhe me kusht armët e kërkuma me numër që kur të vinë vlazrit për gërbetit, mi dërzu të gjitha. Me angazhimin e ti në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Sadik Shala dha kontribut teje të rëndësishëm në formimin e celulave kryesore në rajonin e Lapushës, e sidomos udhëhoqi me sukses sektorin e logjistikës së brigadës 121 dhe në zonën operative të Pashtrikut. Deri me 9 maj, Sadiki ishte ai koordinatori kryesor që i njofke profesius të fshatrave, pasi ne kontaktojshëm me ta, po me anë të maskave. Kështu që me 9 maj, të gjithë organizimi, po aty puna e palosh me Sadiki, se qëfar organizimi ka bonë këtu treva. Sadiku ka qenë një djali fort i fuqishëm, ka qenë shumë inteligent dhe gjithmonë ka respektuar rregullat ushtarake. Me formimin e njësitit Çelikua edhe caktuat si përgjegjës i furnizimit të njësitëve në zonën e Pashtrikut me armatim, zdihet Kleshka ka qenë një ndër bazat kryesore të zonës së Pashtrikut, ku këtu ka qëndruar edhe një kohë edhe si seli e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Sadik Shala ka kryer njëkohësisht furnizimin edhe për njësitët e Çelikut në zonën operative të Pashtrikut, por ka kryer edhe sot shërbime për shtabin e përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Gjitha përgatitjet, si me logjistikë, si me ushqim, gjitha kanë qenë nga familja e Sadik Shalës. Në odën e tij kam humbur shumë bukë edhe unë, por mund të them se nuk e di cilin nga bashkëluftëtorët që nuk ka humbur bukë në këto ditë. Gjithmonë në çdo kohë ka qenë dera hapur për ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, bukë e kripë zemër. Gjithmonë ka qenë i mikpritës edhe bujar, i cili edhe në momentet kur ishim ndoshta edhe të thyrë për ndonjë rast që ka ndodhur ose kishim dëgjuar ndonjë lajm të keq, ai na jep të kuraj edhe ne të tjerëve. Bashkëluftëtarët e komandant Sadikut ja se si e përshkruajnë figurën e tij. Sa ku mujt me njoftun Sadik Shalën në luftë. Do të ishte epizodike për arsye se nuk kam qenë trim sa Sadik Shalë që kam mundur ta ndjek këmba sot. Kam pas një moshë relativisht më të thyrë se sa moshë e Sadikut apo e gjithë vëllezërve të cilët i kam njohur, andaj jam mahnitur duke dëgjuar për trimrinë e tij, edhe duke u burrëruar nga burrëria që rrie me te. Sadiku ishte një njeri i veçantë, i shkurtër me trup, po ishte ushtar që këto male i kalon të shumë letë. Ishte vështirë të ndeqesh mbra, pas dhe mos kur në ka përcjellur rrugës, ka qenë shumë vështirë të t'i shkoje pas. Vërdoshu të rriqet gjithmonë vrejtja nga dalë, më nga dalë, sepse vështirë esnim ne që ishin të rafshit këtyre male. Nuk dija dhe se cilën nga këto gjarë të shkoqitin lidhi me kujtime që kam me Sadikun, mua të më lirisht që ka qenë një ndër shtyllat kryesore të policimit, të organizimit të luftës së qlirimtare. Po thamë një nga shtyllat kryesore për këtë brigadë, për arsye sepse në atë kohë ishte një ndër ushtarët e parë të organizuar në kadrët e brigadës 121. Angazhimi, energjia, gatishmëria dhe sakrifica e tij ka bërë që numri i ushtarëve të QQ-s të rritet nëpër masa të cilat i dimë ne të gjithë. Unë nuk mund të flas për jetën e tij të mëhershme sepse se kam njoftën, po për luftën janë shumë momente që ndoshta edhe janë momente ku kemi kaluar kohën të qesh apo të këndu. Kemi ndëgjuar këngë patriotike se Sadiku i kishte marrë shumë. Kishte si frymëzim, këto oda gjithmonë frymëzim i kam pasur këto pak. E Sadiku mburrej me këto këngë gjithmonë. Kisha veçuar rastin e parë, nëse mund ta quajmë, operativ dhe aktiv të Sadikut. Ishte në mars i vitit 1998 dhe ne kishim shkuar për të vëzhguar terrenin në komunën e Shtimbes, në qytetin e Shtimbes, për të parë dhe për të organizuar, për të shtrirë ushtrinë qlirimtare të Kosovës edhe në atë pjesë, dhe njëkohësisht për të krijuar bazat e logjistike të cilat do ta furnizojnë UÇK-n
në këto male. Dhe në bashkë me dy luftarë të tjerë, ishte edhe Sadiku, shkuam në shtimje, të veshur me uniformën të UÇK-s, dhe për herë të parë ushtarët të UÇK-s po futnin në shtimje me uniformën e UÇK-s. Dhe më kujtohet ndjenja të cilat i shprehu Sadiku pas vizitës në shtimje, pa thënë kështu. Thotë, dy muaj më parë isha në shtimje për të kryer nevoja familjare, në tregun e shtimes, dhe para dy muaj kam parë me sytë e mi militar serb, polis serb të cilët maltretonin qytetarët e shtimes të cilët kishin dalë për nevojët e tyre për të bërë tregun në shtimje, duke maltretuar graf, fëmijë, pleq, duke rrahur të rinjë, duke bastisur dhe duke ndjekur, dhe nuk po mund të besoj, thotë që pas dy muajve, asnjëherë s'kam mund të besoj që pas dy muajve në qytetin e shtimes unë do të shëtite me uniformën e UÇK-s i armatosur dhe në rrethana kretjera. Kjo tregon që se sa ndryshime kanë ndodhur në Kosovë, në atë kohë mbrenda një muaj ose dy muaj, se çfarë ndryshime po ndodhin në Kosovën e asaj kohe, që dikush ende nuk i kuptonte. Gjithashtu ishte e rëndësishme për ndjenjen e tij për arsye se ai thonte edhe vet, asnjëherë nuk e kishte imagjinuar që do të ndodhë një gjë aq e shpejt, ku shtimja dhe qytetet e tjera praktikisht në mbrëmje, në atë kohë ishin në kontrollin e ushtrisë qendrore të Kosovës dhe ushtarët e UÇK-s kontrollonin të gjitha pjesët e ati territori. Sadik Shala, për herë ishte pranë bashkëluftëtarëve të ti dhe mori pjesë në shumë betejë e sidomos aksione guerrile kundër forcave serbe. Beteja frontale, më 9 maj të vitit 98 në gryken e Lapushnikut, ishte ndër betejat më të suksesshme të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Është mësi të cekët pjesëmarrja ti në betejën e parë në grykën e Lapushnikut, ku edhe ne e marrim grykën e Lapushnikut, në mesin e 5 luftëtarëve ka qenë edhe Sadik Shala. Pasaj është janë betejat e Rushnicës, Traovecit dhe aksionet e ndryshme guerrile. Në shumë aksione kemi qenë së bashku, si aksioni Lapushnikut, që janë si matë njoftë, aksioni në Rushnicë. Në vitin 98, me 9 maj 98, unë e prapë u të eshna për prej Zvicrës në Kosovë. A ditë erdhëm në aeroport Prishtinës, unë nuk ishna në ngjarje, nuk e dishna se shka do të ketë në rrugën e Lapushnikit. Kur më rritëm në aeroport, taksistat, njerës të cilët ishin aty, të reguen që rrugën e Lapushnikit është e blokume. Ka luftime të rrepta mes forcave sërbe dhe ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Aty për aty unë u detyrova të udhëtoj pej aeroportit Prishtinës në për Drenicë, kom. Rruga e cila që në Kleshk, Shol, Magure. Mërina dikun ka nora në pas dite në shpe. E takova plakin e cili ishte gjallë në të ku dhe ves e bëj pytje së pari për vlaznit me të regoj se sët ka luftime të mëllaja në grykën e Lapushnikit. Nuk di shka po ndodhë, por të gjithë mashit të cilët janë këtu gjinde në grykën e Lapushnikit. Nuk hina asë në shpe, por unë gjita nalt të shtabi ku ish i vendosër ushtria dhe komandant Qeliku me një sitin e vetë. Aty për aty e takova komandant Komanovën me një dy ushtarë tjerë. Komanova ishte i plagosën, me gjithë se une nuk e dishna, asë nuk ishna në gjare, se si shna une në Kosovë. Filum të pysë, shka ka në kam, me të regojnë kura plagosë në Drenicë, edhe e baj pytje për shka po ndodhë në grykën e Lapushnikit. Me të regojnë në shkurtimisht, ka luftime, mirë përshkojnë punët, për para dhe të shkojmë. E bona pytje, thash kam dëshirë të shkojë une, personalisht. Tha nuk mund me shku. Thash gjithë shysh do të zdijë në Lapushnik. Atëherë tha, edhe pse jemi plagosën, tha do të dhe me ty. E morë një kerë, me kujtohet një fërt karavan, edhe nuk me la as unë me vëzit. Ashtu me një kambë tjetërën të plagosër, u zdërgjëm të rritë të gredina Lapushnikit me kerë. Aty nuk ishë mundësi për të zdjegur në Lapushnik me kur fara të mjeti, vazhdu më komë.
Më rritëm në Laposhnjek, pom pizgaverin e forcave sërbe që u diqke të cilët e kishin sulmuar në siti i Qelikut, por ushtarë tjerë nuk shishëm, ishin ka në propozicion në rrëth asfaltit. Edhe na ushtrehu më morëm një pozicion jo fort largë asfaltit, mas një dy orëve, beteja e cila kishte filluar në orët e hershme të cila përfundoi, u takum me të gjithë. Ishte komandant Qeliku, Sadik Shola, Sabiti, vllavi tjetër, Shaban Shola, Imer Alushoni, Nejme Shola edhe dëshmori i kombit Ramez Shola. Erdhëm në orët e mbrëmjes në fshatin Kleçk, fillum bisedimet, erdhë pas një orës mbrini edhe Imer Alushoni, bisedoj me Komanovën edhe me Fatmirin për të vepruar në orët e hershme në grykën e Laposhnjikit. Kulla e familjes Shala një kohë ishte seli e shtabi të përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Pikrisht nga këtu, në qershor të vitit 98, zotri Jakub Krasniqi bëri paraqitjen e parë publike si zëdhënës i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, e cila pati jehon të madhe edhe në opinionin ndërkombëtar. Është vërtet, malet e Berishës i kanë datat veçanta në cilat janë data historike për historinë e Kosovës, dhe njën nga këto data është edhe paraqitja parë publike e UÇK-s të mes zëdhënësit, ose paraqitja zëdhënësit të UÇK-s për herë të parë, zotit Krasniqi, i cili nga këto, nga familja Shala, nga kullat e tyre, bëri prononcimin e parë publik në emër të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe si zëdhënës i ushtrisë qendrore të Kosovës. Dhe mendoj që ishte një nga momentet më të rëndësishme të luftës së qendrore, sepse ishte momenti ku lufta e qendrore po futi në një fazë të re, një fazë e cila do të tregonte botës edhe opinionin kombëtar dhe ndërkombëtar. Ushtria qendrore e Kosovës është një ushtri organizuar me struktura të mirëfillta politike ushtarake, me vizion të qartë dhe platformë të qartë politike ushtarake dhe me njerëz të cilët janë adekuat dhe të gatshëm për të shkuar deri në fund të realizimit të objektivave tona. Kam mendoj që kjo ishte qëllimi dhe krejt suksesi asaj. E rëndësishëm paraqitja e parë e zotit Krasniqit, që ishte adresimi i parë të gjithë atyre që ishin të interesuar për të takuar me UÇK-n, tani kishin adresën e qartë përmes zëdhënësit të saj. Ndërbëtejat ku mori pjesë drejt për drejt edhe Sadik Shala e luftëtarë të tjerë nën komandën e Ismet Jasharit, komandant Kumanovës, ishte edhe ajo e Lushnicës. Në verë të vitit 98, në qaftë dulës, në ndrejtimin e Ismet Jasharit Kumanovës, Sadik Shales dhe bashkëluftëtarve të tjerë u realizuan njëri ndër aksionet më të suksesshme të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në zonën e Pashtrikut kundër makinerisë ushtarake serbe. Sadiku gjatë luftës ndimoi edhe bashkëluftëtarët e zonës operative të Nerodimës, Drenicës, Dukagjinit e të zonave të tjera. Kontaktet kanë vazhduar kohë pas kohë me Sadikun, i cili sillte një sit për furnizim prej zonës Pashtrikut në zonën e Dukagjinit, Jablanicë, pastaj në Gullaxhan për të vazhduar për Shqipëri dhe anasjelltas. Kur kemi filluar luftimet në grykën e Sarajevës, Sadiku ishte i pari që më vinte ndihmë, sepse përdore në atë kohë strategjia në rrëndët e UÇK-s me që kishim pa kushtar, aty ku pëlsit e lufta vinin njësit e tjera në ndim, dhe Sadiku gjithmonë më është gjetur pranë si në zbërt, si në grykë Caralevës, si në Plinoj, gjithmonë ka qenë bashkë me shokët e ti, që i mërte, pas te kemi qenë shumë aksione, dhe në mërëm aksione në Magurë, apo në komunën e Lipjanë, a ishte i pare, gjithmonë në mbështes. Kështu duke Malisheva në Qershor dhe Korrik të vitit 1998, kur ajo ishte qendër e territoreve të lira që kontroloheshin nga luftëtarët e Lirisë. Ndërsa pishina në banjë, nën përkujdesjen e trimave të Lapushës, gumzhinte nga të rinjët dhe voglushët.
Edhe në rrethana të luftës organizoheshin dasma duke paralajmëruar kështu dasmën e madhe të lirisë së Kosovës. Po atë ditë, në shpatijet e Kleçkës, ushtarët dhe eprorët e brigadës 121 japin betimin solemn. Në mesin e tyre ishte edhe eprori Sadik Shala. Ishte kjo një ditë e madhe që shënonte një epokë të re të historisë së ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe të popullit shqiptar në përgjithësi. Më thënë, pas betimit e pritnin ushtarët fushat e betejës, ku shumica prej tyre, ose një numër i madh i tyre, sot janë dëshmorë, të cilët kanë rënë në emër të atij betimit dhe për idealet e lirisë Kosovës. Më 17 korrik të vitit 1998, në Rahovec, forcat e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, nga entuziazmi i madh për të çliruar këtë qytet, hynë në të dhe detyrojnë forcat policore serbe të dorëzohen. Bashkëluftëtarëve të tij u vinë në ndihmë edhe ushtarët e njësitit Çeliku të brigadës 121. Në mesin e tyre ishte edhe Sadik Shala. Ata luftuan heroikisht në mbrojtje të popullatës civile të Rahovecit. Po kam pas ndjenjën edhe një ditë para se më vrahet, kam të jem së bashku me Sadikën deri në mëngjes të 18 korrikut. Kur ishim së bashku në luftë në Rahovec? Në 19 korrik. Në 18. Filluam me Sadik Shalën, Liman Gjegën, unë isha me ta, Fatmer Zogaj nga Divlaka, isha Dyl Gjegaj nga fshati i rijat në Ijun, dhe ishte Fadil Berisha, të cilë fillum të ndalën dhijë në shokve në luftën e Ravet. Nga Kleçka fillum në ora 10:10 ditës. Ditën e fundit që ma nuk jam taku me ta, ishte dita më mëjtë korrekt. Kur isha në Malishev para diskontit tim, ishte nisur për në Rahoves në luftë që u bajnë të Rahoves që u fulla për luftë ashpër. Unë e propozova se diku që të këtheje se kësha po ështëri të shku njim nga Drenica, edhe kësha net me shoka ditë shumë që ka ështëri bëllë, është të shku puna mirë, ta shkëthev se dikë për arsye që e disha që a i duhet në Kleçkë edhe është të caktumë për Kleçkë, tha besim nuk muj kurse si, tha se edhe kom ndigju dhe informata, jam informum që është plagu edhe doja, ishte fjalla për komandant Çelikun dhe më për Fatmir Limën. Ta është të plagosin edhe do të në bjen organizimi luftës në Rahoves. Në rrasë në vesh në ka ndodhë kjo, atër gjithë sësit do të me kona tonë atje se për në që organizimi do të në mëngon e do të në kushtojnë lufta, popullata do të jekin shumë keqë. Edhe për këtë arsujë tonë nuk nalë në kurse se do të shkoj i gjallë e vdekë në Rahoves ka mëngon. Me datën 19, kërëk, ishëm në terasa Rahovecit, erdhë së dikshala me disa shokë për më ndalë ndim të ushtrijës shqimtare të Kosovës dhe shokët vetë, si ishën brigadës 121 e atjerve. Aty u takum dhe dul për makines, o më tha, Habib, si qëndrën puna dhe ku më digjuar se Fatmi Lima apo gjutë Daja, unë është i plagosër. Thash Daja, shkoj për Malishe për momentin, për unë është nuk e di shfa gjende, po gjendit mirë, unë është basi shkoj për Malishe, a i tha duhet të shkoj në dimë se nuk më tërgan drejtë, se unë është Daja në Rahovec. Pozicion. Pozicion ishin në ushtarët, shokët e ti dhe tha, do t'i danë në dimë, edhe unë aty në ushtarëve shokëve të mi, dhe me një shpesi u fut makinë edhe shkoj për në i ku ishte qëtë pozicionit ty në. Kemi orë me bakeshallën deri këtu në Mravec, të usilësi, të cilën ishin forcët serbe, dhe kemi zbrit nga kerri, dhe bakia ka këtujën në njëherë kerrin për shpije, nga drejtën Malishevës. Të dhe kemi stacionu në të pozicionit të cilat do të liftojmë, dhe sa di ke thafë, shok, do të liftojmë deri në fund. Nuk kemë ku shkojmë. Për dhe më tonë jemë ka gjithëtojnë, për të mira tonë jemë ka gjithëtojnë dhe të ardhën të tonë që të jesën matë mira dhe matë sukseshme. Dhe na jina kranu ma të fjallin të cilë në thasa dike shumë dhe kemi qëndru sa kemi një këtë në si tonë. Në e një nëzitë e trotë, gjimoni ka
kanë avruar të tjere të muri. Të ditë të avruar në mërëna gjësorë mas limonë. Pas që kështë e rezistent mëllë, kështë për shkija njëna, vesh luft e mëllë, nuk kemi pas shonë që të hinjim dhe të hjekim të flumë. Përveç Sadik Shales, nga punktet veriore, apo nga pozicionet e lapushës, në kanë rënë dhe dëshmorët Liman Gega nga fshati i ri, pastaj profesor Hamdi Berisha nga Gurbardhi, pastaj Afrim Fazli Krasniqi nga Bardhi, ish Ladrovici, pastaj në kanë rënë Bajram Veliu nga Raoveci, këtu ka rënë Agim Qelej, kurse mbrenda në qytet në kanë rënë Abdullah Bugari, edhe gjithsejt kur ta marim prej fshatrave, prej Malisheve, prej Gurbardhi, prej Burimi, në kanë rënë 8 luftetarë gjithsejt për mbrojtjen e Raovecit, kurse prej Raovecionve kanë rënë 4, përkatësisht 5 luftetarë. Prandaj mund të thuhet se në Raovec kemi luftuar në mënyrë të përbashkët. Për shkak të luftimeve të teje të ashpra dhe nga afërsia, me gjithë sakrificën e bashkëluftëtarve, ata nuk arritën që të marrin trupin e pajet të dëshmorëve që ranë në betejën në qytet, afër ujësjellësit të Raovecit. Mirë po, me urdhrin e komandant Fatmir Limës, Beqir Hoxha me bashkëluftëtarët e ti në varezat e Prizrenit, natën zbulojnë varrin e Sadik Shales. Në kur erdhëm këtu, fillum me tërheku fumën e Sadik Shales, edhe kështu që rojët e varezave të Prizrenit e kanë hetu rastin që dikush është të punu dishka këtu, edhe kështu që nuk kemi pas sukses në otën e parë që e kanë hetu edhe shkit, kanë ardhë me dau të blinda, me ato mjetet e veta, kështu që ne kemi hop zjarë kundër tyne edhe s'ka pas sukses në otën e parë. Ne kemi ardhë mas dy dite prapë, edhe kështu që mendimin e komandantit Remze Ademaj, ai në ka ndimuan neve, në ka ufru edhe armatim, po edhe një kamion në ka dhënë përbartjen e Kofomës. Me ndimin e aty në ushtarëve dhe shokëve tonë, kemi marrë Kofomën edhe kemi qu në Kleshk, atje ku ka pas venin, edhe Sadik Shala u rrës me ndërime ushtarake në Kleshk. Pa dilem, brigada 121 logaritet që ka dhënë mbi 60 dëshmorë të vendeve ose rajoneve të ndryshme. Djem ku mosha mesatare dëshmorëve është mosha 22 vjeçare. Djem të cilët i ka përshkruar vullneti, guximi dhe gatishmëria për dënë për të ftuar për lirinë e Kosovës, dhe sot ata eshat e tyre pushojnë në varrezat e dëshmorëve në Kleçk. Dhe si rezultat i luftës së tyre, sot Kosova është e lirë. Në çdo përvjetor, bashkëluftëtarët e dëshmorëve të brigadës 121 të ushtrisë lirimtare të Kosovës, Ismet Jashari, Kumanova dhe qytetarët e Lapushës e të viseve të tjera përkujtojnë veprën e tyre për Kosovën e re. Në vendin e rënjes së Sadik Shales dhe të dëshmorëve të tjerë, të cilët u flijuan për lirinë e Raovecit, është ngritur lapidari ku është skalitur edhe ky mesazh i tyre. Lulzo Kosov e gjaku ynë u bë dritë për gjeneratat që do të vinë pas nesh. Shtëpitë e kullat e familjes Shala në Kleçk u dogjën disa herë deri në themel, vetëm pse ishin në shërbim të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Por ato u ringritën sërish duke simbolizuar kështu fitoren ndaj atyre që u munduan t'u azën diellin edhe këtyre maleve. Atëherë Sadiku pa thënë, tani e tutje definitivisht unë jam i bindur që Kosova do t'jetë e lirë, sepse vërtet, malet e Kleçkës dhe malet e Berishës jenë vesh komplet në petkën dhe uniformën ushtarake të UÇK-s. Tani jam shumë i bindur se këto male ma në asnjë mënyrë dhe në asnjë moment ma nuk do të mbesin pa ushtrinë e tyre. Edhe gjatë luftës shqiptare, po edhe pas luftës. Kleçka, Prekazi, Glogjani, Jezerci,
Lapi, Shala, ja dhurun Kosovës uniformën, uniformën e cilat do të ruaj për tërë jetën. Kështu thonë të dhe vërtet kështu dhe u bë. Sadik Shala dhe shokët e ti, pas vetës kanë lënë veprën e pavdekshme, lirin, të cilën populli i Kosovës po e gëzon sot. Ato e gëzojnë edhe fëmijët e ti e të dëshmorëve të tjerë, duke kujtuar për herë veprën madhore të tyre për ardhmërinë tonë. Oh,